Mirë se erdhët në portalin e fermerit. Unë jam Ylli, asistenti digital I fermerit shqiptar dhe sot do t'ju prezantoj disa nga shërbimet e kësaj platforme të re. Le të hyjmë në portal. Kjo është fasha kryesore e portalit. Këtu fermerët mund të gjejnë në të njëjtin vend informacion, dimotin, çmimet e tregut, skemën mbështetësa dhe subvencionet, lajmet dhe njoftimet më të fundit, si dhe këshilla praktike për aktivitetin e tyre bujqësor. Gjithçka është ndërtuar që informacioni të jetë sa më I thjesht, praktik për përdoruesit në çdo kohë. Një nga shërbimet kryesore të portalit lidhet me informacionin mbi tregun. Këtu fermerët mund të çojnë çmimet e produkteve të ndryshme sipas tregjeve. Të dhënat që po shihni janë demonstrative, por vizioni ynë është që portali të shndërrohet në një referencë të përditshme për fermerët. Së shpejti ne synojmë që të integrojmë pikat e grumbullimit më pranë tyre, orientimin në hartë, kontaktet përkatëse si dhe informacionin mbi çmimet e raportuara në kohë reale. Pra më pak telefonata sa është mjedra sot dhe më shumë informacion në kohë reale. Një tjetër shërbim I rëndësishëm I portalit është asistenti inteligjent. Po, ai jam unë. Jam krijuar për të ndihmuar fermerët të gjejnë informacion dhe përgjigje praktike sa më shpejt dhe sa më thjesht. Fermerët mund të bëjnë pyetje direkte dhe të marrin asistencë në kohë reale për nevoja konkrete të aktivitetit të tyre. Por mënyra më e thjeshtë për ta treguar këtë gjë është përmes një shembulli. Mirë se erdhe Manjola.